Përshëndetje, përshëndetje mi mbrëma, mi mbrëma dashumiq. Ja ku i takojmë, ose më sakt rishihemi sërish në Fake Off me Gjefrin dhe me Gonin. Në një ditë të shënuar, në një ditë speciale, ndoshta do thoshja dita më e bukur e vitit për ne shqiptarët. Është e vetë një fest që signifikon... Kam for July. Po flasë për shqiptarët, Gjefrin. Mirë më falë, vazhdojtë. Festa e flamurit është e vetë një fest që nuk ka kryuar, nuk kryon shërë mes nesh. Të gjithë gëzojmë dhe festojmë për flamurit. Tani, se sa gëzon flamuri për ne, kjo është tjetër gjë. Andaj, edhe e kënga të narrojë Shqipëria. Gëzuar ditën e pavarësis, ditën e flamurit. Gëzuar. Bukur shumë. Dhe ku ka më bukur se në këtë ditë të shënuar, edhe moti ishte me ne. Poqë. Djel në natyrë, djel në zemra tona. Dhe dhe vlerës shkuan ata. Vëshuan, një shumë. Ismail Qemali. Isa Boletini. Në të karosë. O, pa... U shajnë nësë. Po kjo? Vjosa, vadimë vete. A, Vjosa Osmani. Po ka ardhe dhe kjo? Po si. Po, eci në këm tani, Gjefri? Po, po, dhe në uiftot. Dhe në uiftot në këm? Po. Dhe këtu janë në këto... Janë në shpjavë, në balkonë. Muzeu Kosova. U? E ka bërë Bujar Leska e këtë? Bujar Leska e këtë? Bujar Leska e? Jam fajtuar. O mundi, baj pak stok, mundi! Orla, shne Bujar Leska e? Shë deputeti për dës? A theve të pak më parë, gënë, e shë festat e gjithve të ashtë. Po, është festat gjithve, po... Si ka duruar aje, se aje e shau... Po, kështë... Në parlament... I tha, ju briste, te do pajtojemi të ashtë. Dhe flamuri nga pajtonë. E shaurë, dhe? Po, mirë, rëndë edhe i shavi. Kaj që të pajtonë flamuri? Flamuri. Po, pëse, sa zgjatë, Gjefri? Kur shaj është që, sa zgjatë? Tre ditës. Tre ditës. Si shdoj keqëm. E ka thëmë populli, koni. A kje keqëm? E keqëm me madhe zgjatë tre ditë. Një për ujtë, lërë të jetë si mundi. Në oborë këtu, e? Më janë femele dhe palatit. Në si në oborë burgu. Jume, janë femele dhe palatit tjetër. A, kje në dërtoj palatit tjetër? Po, po, i kam bënë simburoj që më së shumdovë. Në një armë simbolike, në një rogë, në një shurë. Po, unë ashtë që kemi një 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 një. Stop, mundi, mbaj këtu, mundi, të lutem. Tani, gjithçka që është bërë aty, është bërë pa djenin e Edi Ramës. Se Edi Rama prerë të parë, rinjë dhe si shikues, që duhet bërë këshu kështu se i tha... Naj nati, ka bera ju leli. Titania. Edhe që dhe me kësë e zgjeri i këshu të. Jo, jo, e kam fjallin që është e para vepër që nuk je për... Shkat... Ma, po jo, po. I që këtë vure, këtë gurin atje, këtë skalitë... Jo, zidullonjat, pak janë, që të bejme atje? Ja, ta që... Po, mos e ka... Shdo gjatë ja kërkoni, o burri... Po, pëse... O, a Gjefri, po atë kemi... E, shikoj, shikoj këta, shikoj mirë. Me... Cilin gjanë me Ismail Qemali nga këta? A, ju, a, ju... A, po, në këndë ka i bërë një historia... Edhe Bajram jeshe atë ne... Kush është Bajram? Bajram jeshe vende. A, ja, ti me... A... Kretari ku është i bashkisë? Kush kretari bashkisë? Lili. Shande nga mbraba. A, është mbraba murit. Gjefri, si janë për ty këtoj 110 vite? Ape mbyllë sytë, goni. Ape mbyllë sytë? Ape mbyllë sytë. Se thana të re, Gjefri, që kure ngritë Ismail Qemali flamurit, se do në të ngritë në Durrës, nuk pranoj e Satë Pasha. Edhe vajtje ngritë në Vlorë. Ndërkohë ngritë e Satë Pasha në Durrës. Po si ka mu si, Gjefri, pse në Shqiptarë të afusim jeri tjetërit? Në ambëlson. Pse të afusim jeri tjetërit? Bravo, me të endin e më mirë. Po ja thashun tre ditë zgjatë pasaj. Tre ditë, po ja, është a ishtë shëmbull reali asaj që tre ditë zgjatë lezër dhe motra. Mësë në shikon e ne që bëjmë në e shërë. Në mirë tjetëri se sa ditë në afusim të tjere. I ka manës. Ama fuqit e më dha ne, së në afusim të të më, edhe kjo është bërë nga fuqia që shu e dirama. Ore, dëmë thua shmoti,
Sa i kënduar je. Ore, do të më falësh. Urdhëro. Kur kanë guzuar shqiptarët e me Dej Bujanovci dhe Preshevës të ngrejnë flamurin kombëtar në balkon? Nuk guzojnë dot. Është kryeministër Edi Rama. Ata e parë një vllaj vogël kur ka vllain e madh e thotë unë e kupton atë se çaj kokën. Pse e ju tha bëni? Shikoj çka për vëllezërit tan në Preshev. Shikoj. Urdhëro. Flamurin, më flamurin. Shikoj e ke video. Ua. Çfarë duket sikur në një vend tjetër ti? Shikoj. Urdhëro. Bravo. Bravo Preshev. Bravo. Jo shkëtë malzi edhe në Maqedoninë e Veriut. Ua, pra se Tetov, Tetov Gostivar. Karçov, Strug, a, është ngritur. Buçiti, a? Buçiti. Buçiti. Bravo, bravo. Shiko, o Gjefri, e di pse ta them unë ty këtë. Se kemi hymnin ton kombëtar, që ne krenohemi. Rreth flamurit. Rreth flamurit, dakor. Bashke. Por, kur bëjmë retrospektiv, shikojmë që më shumë këtë vend e kanë shitur, këtë lopën e kanë mjelur, e kanë përdorur për vete, për interesat e veta. Biles thonë që këtu në Shqipëri mafia është ulur këmbë kryq. Edhe është e lidhur mirë me... Me flamur. Me flamur. Dhe më mirë, më falë, në është bërë mendja flamur sot. Edhe më kujtojt ajo... Kanë nga që ishte anti-hymni. Që e kam kënduar unë me atë grupin Dare Brothers Group. Vet politika në t'lapi, 110 në qanë në trapi. Bum, bum. Se që kur ungit flamurin e në dorë në mbeti huri. Me ne po që ditet bota, se në dorë në mbeti rota. Por ne kokë nuk e qajmë, më shumë qeshim se sa qajmë. Në përshekuj kemi e cur të ndëshkundu si të dehuor. Historinë kemi qarë me sopate me sopare. Sa bu. Ha? Bu. Shkon kë, në të vërtet kështu e... Po dhe në 210 vjetor, kjo është... Kështu do jetë në 210 vjetor, po sa më pëlqen kjo... Po ja do jemi bashkë, do të ta kujtoj. Shkon, për 210 vjetorin, pos ma kujtove tekstin... Do ta kujtoj, unë, ta shema për e... 210 vjetorin. Por edhe kjo ambasadorja e Shqipërisë në Amerikë... Ambasadorja e Shqipërisë në Amerikë, kashëm, se më atrofë. Ambasadorja Amerikës në Shqipëri, qaj kështë e thënë kësaj, më përë? Kështë e folur bukur kjo për ne. Na uroj dhe kjo. Po unë jatë bëra teksi në vëllin se thaku. Po pëse thonë që ajo është sile si guvernatore e Shqipërisë? Po le, më këtë gjonë ti. Berish. E sa bukur urovi ajo. Si urovi, amandi. O mundi, si urovi kjo? Happy 4 July. Shqipërisë për të ndërin të vizitoj mësojnëtore në për Shqipën në Korsh, ku patriotë si Naim dhe Sami Frashri themelua në vitin 1887, shkollën e për Shqipë. Krenare të shorullin që luajt në shtetet e bashkuarat Amerikës, kishte shqiptarë si Sevasti Shirjazi, që shkuan në Amerikë dhe u këthyen me një uri të reja. Lufta për përbërësin e Shqipërisë filloi me luftën për të ruajt u gjuhën dhe kulturën unike të popullis shqiptarë, shkruan ambasadori Amerikane Yuri Kim. E, po pse nga Amerika është, ati është bëra betarja. A, do agrona. Po se se dyra avashme. Kure marun fjallën dhe të flasë për kolonjën ti ben si kure eshte goni. Se Sevasti Shirjazi kolonjare është? Kolonjare, më motë. Dhe habi shkollën në Korçë. Po. Pse s'kishte kolonja shtëpit apo apte shkollën? Po që duke kolonja, më kolonja e dinte. Kishte shkollë kolonja? Po kishte, po bendes, edhe bëte në hapë në Korçë. Në Korçë. E pe sa bukur dhe, Happy 4 July, sa tingull e shqipur. Por që shumë, si të vëndë këtë gjithë? Happy 4 July, vizuar 28 në ndorë. Happy 4 July, e? I thonë, gëzuar 28 në ndorë. 28 në ndorë. Ah, kjo Amerikanë që ashtë më avodhe në 97-ën, këto bandat e malkuara. O, Gjefri, po, ka shumë e do Shqipërin kjo Yuri Kim? Më shumë se kushdo, më bërë. Aba, ja, ashtë kjo shumë. Më thotë e mua i ditë. Ti mos më mburë, mua se kur je Shqiptarë, ta. Sa e dua unë, ta. Sa e dua unë, ta. Të thafë, sa metra e lërësia e korabit, tha ty, ti se dje, ta tha jo. Më tha jo. Qa të mundi? Do shta e do Shqipërin më shumë se dhe ju të dy, thot. Jo me dhe. Po kjo, e, mundi. Êshtë fe sot, Flori. Mund të dojmë shumë se ty, po, se ne të dy... As bedh fjerë. Ma të mirë, mundi. Ma të kërë. Ka thëmë Kreshnik Spahiu, thot, se the mund. Kreshniku? Po? Po, ju ku është? Po, aty ku e ke dërguar ti me shërbim, ja shtetit. Edhe, a ju do në japë mendë në ku shë do më shumë tësh? Po, ti të gjojë njëra burit dhe të pas takë. E mo, Kresho. Se Kresho. Personat e faktet në media që besoj shumë të Yuri Kim.
unë mendoj që Jurikim e do më shumë Shqiprin se sa Berisha, Meta dhe Edi Rama. Do thoni ju pse? E do më shumë sepse ajo në asnjë rast nuk ka përfituar dhe nuk ka rrjepur vendin e vet. Au. Se ka rrjepur vendin e vet. Amerikën? Se ka rrjepur vendin e vet, e, se ka rrjepur. Pse ta rrjepa e ka rrogën? I ka kresni, i ka meru me gjerat. Se ma se a fut ka të fare. O Gjefri, sa ka rogën ambasadoria? Ty që keti? Më të gjohë më gjithë. Për shqiptare e zabi, në posë mësuam rogën. E më mjadës. Pa ty janë të njëksuara me... Pa që do që vje këtu ti e prindet, po i ka tjetë ambasada. O, po për të mirë në vendin tim ju. Patronazhisti dreqit, i më një qepur s'po më ndajet. Vejse, unë këtë s'kuptova, se ti më the që organizimi për sasur e... Po si nuk u bë një torta, një ashure, një bërësira bërë dhe... Për fesë, në 110 vjetori. Pa ndi Spanjë, më nda... Ku bë pa ndi Spanjë? A ti e në Vlorë. Nda. Pengjire, se ti e do dhe Shqipë. Pengjire. Po, kemi plane e mundirë që është ndarë pa ndi Spanjë? Po, më. Ha? Po. Për shumull, po t'ishte e bërë një torte e tilë, Gjefri, si të bëhët i kultur. Në Vlorë, zështë e prekur. Se nuk u bëhë tani, për shumull. Ha? Nuk u bëhë tani, këtë në 110 vjetor. Se së është bashkë a kryetar bashkije. Është kryet tigri Tiranës, kryet ha për vete torten. Po t'isha unë, po t'ishe ndorën time. Të bëjë një torta? O, si t'jaqë, për e. Si t'jaqë, po. Si t'jaqë, po. Me tasa, nuk kryet në kjo ditë pa mbëlsir. Edhe ashuria... Kur të mbaroni emisioni, thot, keni në i sultja që aty jashtë. E pa, a sultja... E, përse mos të e për këtu? E zgjidhe dorën, ha? Qa të me thënë? Qa të thotë? Jo, sultja që për ju, thot, jo, kam dërguar sonin jashtë, thot, që ka pjotur njerëzit. Për 100 vjetore në pavarësisë u gatua një tortë gjigande këtu të Palati Kulturës. Mirë po për 110 vjetore me qënë se s'ka tortë. Qa do gatuat? Apo sultja që? Janë kodë vjetra dhe më së djash, pa ajo turdës që jo majtë menën që i ka bo për poplit. Po mu gjithë kjo pjesë anë këtë. Sa metra ishte torta? Sa kolonat, për i këtu të radje. Ja ta u putu me këmë, me tasa, me... Po pra? Torti ishte ajo. Por që të regon kjo? Po kulturë tonë, sa të mirë, sa të kulturuar jemi, po nemi plera, plera. Jo më rrasë, jemi a shumë. Në është kërë emigrantës për... Ja, e këtemi, por jemi. Mos gatujmë sultjasht është? Jo, me këtë situatë për... Fese të amurit është ata derdhe në gjakon e bërë, e di shumë mirë t'i bërë. 12, a i s'pajnë që marri, i shketë, bërë, bërë, bërë. Mirë po këta i drap të zotit, me të majt e me të djatë. Për sot është, për mu është kotë me kujtu. është kotë me kujtu, pëse? është kotë me kujtu, se sot nuk është originale, është falso. E bëjnë sa për ta kujtu dikush, se atyre që drejtoj qytetin, qoftë ato, qoftë ato se mbinë, menë se kushon, ati u ka hit nga tronë, nuk e ka në tronë farë këtë punë. Dhe ato e kanë menën ke qatë marën sot, qatë që një shpi sot. Ato që e kanë dorë një punë, e kanë menën për të vje dhe për të marë diska që duhet me shonë shpi. Për 110 vjetorin, që do gatujnë? To do gatujnë ato bizneset e veta, e tavënat e veta, me marë paret me qitë jashtë Shqipërisë. Gjonat e veta. To për Shqipërinë nuk punojnë, asë një. To janë klisht e komunizmi do rëzëtni. E morëmës. Nuk ka asë një ndjenë atë detarizmi këta. Qa do gatuhet? Apo sërtjaqë?
Ta them shu hapur? Ky popull të keq e rësoni. Ky popull ka hak të rrojnë për kosht plerave. Pik. I paditur, i habitur. Dy fjalë për qimit tonë e pavarësisë. Si jetoj pavarësisë? 110 vraj, e kape. Po për 110 nuk kemi tort. Për 100 kemi tort. Po shëqyrë zoni që s'kemi tort, se unë gopëm me shëqyrë. Shëqyri te për të po donë për shnedin. Ju mora pjesë të turte? Mora pjesë, po nuk shkova aty, sepse ishin legena e këm shkelshin e nuk ishte... Ne nuk imi të pangopur. Ne imi të ngopur shpirtërisht. Mirë po... Të varfër në bëjnë ata njërës që ushqehen me atë egon e barkut. Ne ushqimi me egon e mendjes, dijes të shpirtit, të artit, kulturës dhe shkencës. Nuk kanë gatuar gjë. Kanë gatuar, por nuk e dinte. Qarë është? Qarë është? Ta thamë. Kanë gatuar shpopullimin shqiptar. Kanë bënë detyrim të shesin Shqiprinë, jug, verig, meshi, gjysën Serbisë, gjysën turqët arabët, që deshte me bo shumë kërë. Pisi, bashk me pisa atyrë, po donë të shesin portin e dorësit, ku i pjanopin vërë? Që është taj? Ta garantoje të nap me jetë, se Shqipëria do të bëhet një shumë shpejt, jug veri, linje përëndim, do të nabin edhe Dardania e madhe, do të bëhet një Shqipëri etnike. Se kemi një zat dhe do të dhe një Shqipëri etnike. Gjithë jemi vlezër e motra. Arava më vete, Sala më vete, Luli më vete, Alibeja më vete, qash që i dike ti? Po tortën e ma me në tortën të di, që u po për qimë të tortën? Mbushin qese. Po të shi që do kemi? Lesh e Macurri. Kër ka da ipin ta lesh? Lesh e Cëcurit, ka da ipës? Ka da ipi ti? Ka da ipi po mirë, ka da ipi. Po mëndi po mirë, ka da ipi me akullore si për, shkërqyre për shqiet për sasur ka... Lesh i embel që i thonë, po ajo se tha lesh... Lesh i embel a i është? Ka da ipi. Ti ke ngrën lesh të embel? Goni sa i mirë është. E pjek me pak gjallë, pjeka të harë. Lesh i për dredhur. Ka da ipi ashtu është. A? Mbetët në një që. Ne i tha të fest e bukurët. Mondi, u t'i publicitet atit. Ne sot në mbrëmje, Skënderbeu Varfër është që do të dëgjoje. A? Që do t'i ketë, do i shikoj këshu nga sipër, Skënderbeu. Qa kushe kishe vendër kjo të shikë? Kushe? O kjo... Dua Lipa? Qa kushe? Nuk ndoj pas jo që të shpatër nga dora, a dhe me dhe. Së në rjote? E. Osha, vartë i mosef. Po trembe më tha. Jo. Po jo dhe rjati dhe shpatër. Nishtu ka trembur, e? Po e le, së ndërbe më pa shpatë, zërë si kur t'i e që shkallit të të... Po së kanë dy opcione, goni, edhe mund të ambullojnë, si atë, kërë erdhja. Me led, a? Kur më bulluar së ndërbe u qëri sultani, po e do të bulluar që t'ari. Skënderbeu në Turqi e mbajnë për armik të Osmanit. E po mirë, po në atë moment, nu... A përse atë shlidhe ka... Të tëra do t'i diqë për... Jo, këti jo, nga që... Po gra jo... Po jo, da, po, shumë ose bëjë kështu asist... Po pak informacion të duana... Po se ju në të thella që shtu të themu... Pa, e po dhe në të thella... Njeri ju, ka nevoj të informojte, dhe këta që në ndjekin, thua papritë se qa po thonë këta tani, dhe budalli që të themi... Do t'gjoj mondin? Mira, në... Dhe vëzër tekset e mondin, pas aja të ashdo. Jo, jo... Ta një këshu pra... Mori në shesin shqiptare, ja. Mori pasaport. Dua Lipa. Shtu atë? Tja dhe. Pse kur rinë të kjo? Ha? Kur rinë të kjo? Londër, në Angli. O, së rinë në Laprak? Që Laprak, dhe një Dua Lipën t'i, oj. Dua më që njerë qëtë të zero, a është ajo? Që qëtë në njerë me plok të shkullu. Dua Lipa, mo, që është që nga tronë njerë atë, ja? Zero nga këngëtare dhe të marroj laga që është qëthur. Uuu, kjo këngëtare a thëmëti? Kjo këngëtare, të lutë mësit një motiv të një këngët asaj më qafrë. Dua Lipës. Për i dhe shi. Ewa. Shë jemë vilizaj në ajë. Mori ishte si shqiptare, deri madhë. Ishte një farkon besimi, mora unë Amerikanën. Po ti e dërëzë dhe shqiptare, me dërëzë dhe. Se ti dhe mua, po që dua, the. Këshu më the. Qefri, unë t'i them gjërat në sy. Nuk të bëkërën nuk të bëkërën nuk t'i pasaporta shqiptare. Nuk t'e ka beberi, fluturovi kjo. Si fluturovi? Në gëzimi jo. Fluturovi, shikoj.
Unë dua duke gjinë lipa, betohen për besnikri nga shtetit shqiptar dhe për respektim të kushtetutës dhe të ligjeve të Republikës së Shqipërisë. Betohen. Lutem një nënshkrim. U do bëj fotografina. Që si ka bërë më para këto kjo? Dikuvet e pa dy fotografinët. Hajde, do e bëjmë tani... Përre, është... Në vënda. Ha? Dhe të përshiko një gjengën? Bravo. E peti? Tashti... Si a morën gjishtat. E mora vesh, po. Gjithë këto e bëri ky, Tigri Tiranës. Zbatovi... Kësë zbatoj? Urdhine. Presidenti ta. Pse edhe presidenti... Bajrami e të priti i pari, a ju e dha pas... I ka tani mu. O, ta... Qa mundi? I ka pritu presidenti? Po i pse s'po të guron të deta shjas njështë? Qa? Dua Lipa është krenari shqiptare. Kënajsi veçan t'i dorëzoja dekretin e shtetësisë shqiptare, këngëtare së talentuar dhe të famshme në gjithë botën. Po nuk e pamë, mori pasaport në pose mori, se ato i pamë fotografit ato. Po e dërgojnë për të bërë, moni. Ajo, bëme sekonda, po... Si shpasaporta është leja njerë. Pasaporta, ore, Gjefri. Qa thua, mondi? E pasa dhe një dirama pasaportën? Aj, pasa marë pasaportën në do. Dhe me qytetare në të rejtë të Shqipëris, i urojë të gjithë për gënjeshtrimin e situatës hidrike në vënd. Nuk dhe të rritë të qmimi energjisë elektrike, edhe... Fitore Juventusit. Fitore Juventusit, në. Verë Syza më thotë se po lezon buda liqe. Pse qa lezon e në fakt? A, në ka për në qitet i vitorin e pavarësisë. Unë tash se ishte për... Po, tani ky këtë pasaport në emër të Juventusit. E? Ekipi Juventusit ndëronë me pasaport. Ekipi Juventusit i jep pasaport Dua Lipës. Fakt kishte meriton, se është një zë i fuqishëm muzikës botërore, dhe bravo asaj që e promovon Shqipërinë, Kosovën, gjithandej, duke shprehur kënaqësinë ose krenarinë e të qenurit shqiptare. Bravo Dua. Përtej këtyre fjalëve që themi ne në fund fundit, faleminderit Mondi që më troqe vëmendjen për të dy fjalë seriozisht, me të vërtetë. Çfarë? Është një ide një amerikane thotë që ka kërkuar pasaportë dhe nuk ja japin. Ha? Komshia ime. Çfarë? Është një ëndër për ty që të jetosh këtu? Po. Dje Bruk ishte bërë edhe një video për në shtetësinë e Dua Lipa, se cila më në fund e mori në shtetësinë shqiptare dhe doje edhe ti. Ajo ke dokumenta shqiptare tani, sa më fat ajo. Në 2 vjetë që më pyse dirama për pasët për shqiptare dhe nuk përgjigje fare. Do apet loja, i thashmë, në mos më zito me Dua Lipa. Mondi, merën qik Edi Ramën telefon. Të blokohen për momentin. Jo, jo. Qërë? Gorë dhe Gjefri urdrojnë që kjo vajzat marri pasaportën. Kjo Amerikanja. E, ma mi. Jo, jo, ma mos... Të marri pasaportën urgjen. Javës tjetër... Jo, këtë të premden, premden tjetër... Sa i bje... Aja vajza do të vi këtu në fejkof me pasaportën. Si... Si ka procedur. Kujtë të rekom 5 minutë të tima. Mondi... Unë të e mërë gjendë, ti më thua 5 vjetit duhet të shkoa minimale, e bëresim pasaporte. Sa procedur të përshpejtuar, u t'i publiciteta aty. Ore, po, unë më emocionova në fillim fare, Gjefri, kër u bashkuan në parlament. Aty thash, u bë. Edhe si kishin vetë një po, një jo. U bë shqipëria e madhe. Një ashtu, një ashtu. U bë shqipëria e madhe. U emocionove Gjefria, po ti se qave trapi parë? U ty s'pe mishin... Se kre bleve mishti për... Do festonja, agone. Dhe mishin që bleve ti, Gjefri, për të pjekur, u bë kokër? U bë kokër, bë. Që pak të bashkë? Qa dhe thua? U sa burë, i fshin gjakjetën. Po pëse më the mua, kur tash i këshu, në gjetëm the, pëse spor dhe po fole? Pse ma the këtë shprejë se këtu duat dalë nuk të ndajem? Ta kam të në disa erë, goni, po ti e përdo. Sa bukërë. Ha?
Pa më mundi se ka. Të jemi ululi bashkë. Ululi vetëm në kremte. E jo vetëm ne politikanët. Na duhet të punojmë bashkë, të ndajmë ide me njëri tjetrin, të pranojmë perspektiva të ndryshme, kritikat njëri tjetrit, pra të punojmë së bashku. Ne bëm çmos, edhe vazhdojmë bëm çmos për ta penguar njëri tjetrin, herë me sukses, herë pa sukses. Por sot kjo është një ditë e mirë, është një ditë e bukur, është një ditë frymëzuese edhe për këtë pamje, e cila i ka mbledhur të gjithë bashkë, pavarësisht nëse do të donin apo s'do të donin. Ta pranojnë njëri tjetrin qoftë edhe në një mahall, në jetën e përditshme. E ç'a parlamenti që kemi? Po mirë. Ky është parlamenti më i bukur që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Koncentrato Jeffrey. Ëm kujtohet ajo jo. Socialiste demokrat koka poshtë e bytalar. Ç'u bukur është kjo Jeffrey? Fare të popullit. Ha? Një nga kush rilina që ka thënë këto? Fanoli. Se do të them që ajo pini të shpon. Jo, Fanoli ishte më popullor. Do t'i flasë është ti të qatë. Qatë ua, ma qatë ua. Qatë u këmondim. Mos i bërti, sa ju qatë. Qatë t'isim për Berishën, thotë. Qatë t'emi për Berishën, thotë. Iku bëri pachet. Po sa dalë Berisha. Se do të gjonë dhe ata. Seriozisht e ka dalë Berisha nga parlamenti? Bravo, mu. Mbledhjen e përbashkët mes dy kuvendeve Shqipëri-Kosovë, kreu i PD-së Sali Berisha, e shfrytëzoi për të sulmuar kryeministrin Edi Rama. Kur ky i fundit mori fjalën, Berisha bashkë me deputetët e tij mbështetës braktisën sallën e parlamentit. Do doja të kishit dhe një stend të zezë, ku të vendoseshin personalitetet antikomtare të tipit Enver Hoxha dhe Edi Ramës si vllau të Vučićit. Që i thot këj për talë Kosovarë. Pse, Edi Rama për të talë Kosovarë të thotë Vučić? Po. Ha? I kap ca gjera këj mërdin. I ka, faktik... I ke i na doktorin, po. Kush e ka gjera? Jo, do më thënë unë. Unë me doktorin, me doktorin jam. Ti e suportusi. Doktori do vinë pushtetë shumë shpetë, për tre muaj kemi pushtetë. Doktor. Ma tun... Erdi 2016-ta. E? Ha? Po, shkjo se... Ka filluar numërimin bro. Se ta jo... Lisa e zezë e këtyre... Jo lisa, një... Një tablo e zezë ku të shkojnë nëma të... Këtyre antikomtarve. Në mënë Enver Hoxha, Edi Rama, Sali Berisha... I lirë me... Ku e di jove ti thot që tha Sali Berisha? Po kuptohet. Kush ta thot më, kush ka një, gjej një tjetër, le ta thot. Po e Edi Ramës, kush është antikomtar, do thot Sali Berisha. Kupton? Sali Berisha thot antikomtar Edi Ramës. Por po Ilir Meta ku ka qenë, se se pam gjikundi. Qa mundi? Pas ka qenë në Kosovë. Rotacion? Rotacion? Ka e të të festoj atje. Rotacion? Ua! Bravo! Partia Liris ka shkuar atje. Po në Kosovë është bërë tortë, besoj, e? Patë. Ti e bëjnë dhe e konsumojnë në vëni, kurse këtu e shpërdorua. Sa e bukur kjo ditë, lule djemë të nënave. E sa e bardha kjo ditë. Ishte gjithçka për këtë ndrëmjet dashurmiq, nga unë e Gjefri. Paçi një natë të mirë dhe festofshim në vite dhe në vite, por ajo që është më kryesorja për ne. Mirë është që jo thjesht shqiptarët, por... Politika e nxehtë, në vite e vite që na ka shoqëruar, mirë është të ulin gjakrat dhe të mendojnë më shumë, jo për gjepin e tyre, për ardhmërinë e tyre, familjeve tyre, por për kombin. Sigurisht, edhe pak për vetëm. Ka mendimi, sikur sa do pak të mendojnë, jam shumë i sigur që do të shijojmë të gjithë më shumë atë të mirë, i thënëqin. Po me i thëtë, më përqenë përsëri edhe shpreha që e kemi thënë, kështu ka qenë, është dhe do tjetë. Pazar, pazar, pazar. Gëzuar ditë në flamurit të shqiptaria ime. Anë Gjetri, natë e mirë. Natë e mirë.